Dashur miq të emisionit Këndi i Diskutimit, mirë se takohemi edhe sot, si zakonisht, si çdo javë, për të trajtuar një temë tjetër. Do të flasim sot me profesorin Murat Gashi, që është sociolog, me cilin do të trajtojmë çështjen e humanizmit, do të kuptojmë mirësinë e humanizmit dhe të qenit human ndaj të tjerëve, por do të flasim edhe për mundësinë e mangësive që ka humanizmi. Atëherë, profesor, mirë se vjen. Mirë se vjen, Bojar. Është në cilë të jemi sërish në këtë bisedë. Faleminderit për ftesën dhe shfrytëzoj rastin të përshëndes ju personalisht dhe stafin e juaj të mrekullueshëm. Faleminderit shumë. E para që duhet ju pyes është fakti natyrshmërisë së njeriu. Në natyrshmërinë e tij, a është qenie solidare? Kjo është percepcioni im sa komujt me formuluar rastësisht se konceptit njeri, njeriu në natyrën e tij është qenie solidare. Në vetë faktin parësye se qyshë në konstituimin e njeriut, njeriut është ndër veprat ma madhore tek Zoti fuqiplot, por edhe të krijesa tjera parësye se në që se ndërlidhë me qështjën e religionit parësye se solidariteti nuk lidhë vetëm në kanë vështimin sociologik dhe interakcionit në mes njerëzve, po edhe mbi gjitha dhe në aspektin religjios, njeriu u dalua dhe u privilegjua në planet nga Zoti gjithëmshirshëm. Prandaj është solidar, në vetë faktin parasysh se është qenie më e privilegjuar, më e dalluar dhe më e specifikuar në tokë. Në vetë faktin se të gjitha krijesat tjera në tokë ja kanë lakmi njerëzit. Prandaj koncepti i solidaritet dhe ndihmë reciproke, njeriu lind me këto atribut. Mendoj. Mund pashtu aty që nëse ta humanizmi mes njerëzve sepse tani flitet shumë edhe për shkencat humane, për studimin e shkencave humane. Ta zot, nëse më lejon Bojar, vista zoti pak si të ta saluim. Kërkoj falje. Dhe solidariteti lidhet qysh në konstituimin e njeriut, thash në fillim, pastaj edhe në aspektet e zhvillimit paranatal. Domethënë, parashikues se nëna në embrionin e tij gjithmonë ka preokupimin krahas shëndetit të tij mbi bazën e marrëvatjes së shëndetit paranatal ose paralindjes. E pastaj mos flasim pastaj në solidaritetin natal ku lidhja emocionale afektive e fëmisme me nonën motivin prindror është aq e fuqishme saqë e pa imagjinueshme madje edhe e pamundësisë për ta shpjeguar atë ndjeshmëri që ka nona në raport me marrëvatjen e fëmijës, pa dhe fëmija në raport me pozitën e nënës. Dhe më thonë, është e lidhër psikologikisht, emocionalisht, shpirtërisht, dhe ma dje shpesher dhe e identifikuar. Pra ndaj, unë e lidhën në ontogenezë, këtë solidaritetin, e pastaj, nëse këto zhvillohen në kuptimin normal, aj solidaritet pastaj mund tjetë shumë aj thekshëm, edhe në momentin kur individi rritë dhe më vetësohet, ose pavarësohet, në raport me ndihme në reciproke që e ofrën rritë në cilë. Dhe, datë më herët se është qështje reciproke, solidariteti mes njerëzve, apo jo? E qartë, po. Kështë të dhashtë që të prokvesi. E lidha pak në kuptimin onë të genetik, nëse... Pra, njeri për tjetërin, kanë nevoj njerëzve për njeri tjetërin? Nëse isha e qartë, shpesoj se po, po. Pra ka nevoj për njëri tjetër, në gjithë të si? Lind njëri ju me këtë nevojt për krahjes, mbështetjes, psikologike, emocionale, verbale, ma dje edhe shpirtërore. Dhe është e pa imaginushme njëri ju të zhvillohet i fragmentarizuar ose izoluar nga njerëzit. Vetë prezenca njerëzve dhe qasja në raportet ndër njerëzore është një pjesë e solidaritetit. E pse atë shumë flitet sot në botë për humanizmin, për nevojen, për qenë human me të tjerët, madje ka dhe një ditë botërore që shënohet për këtë fakt. Tash, po dalim të koncepti human, i cilin... Ashtë në krizë humanizmi, njeri human? Bojar, faleminderit, e kinder lidhë shumë bukur, një të mrekullueshme solidaritetit dhe humanizmi, parësysh se këto e dy konceptin të ndërlidhura funksionalisht në mes vete, dhe në ratë parë humanizmi paraqet, në të mundur në atë adho një, jo përkujzim, po një sëqarim rrësqeshtës humanit, paraqitet relacioni ose raporti komunikus në mes njerëzve, në të cënë në qëse përshkruhet dhe përshkohet ose identifikohet
në kuptimin funksional dhe progresiv, raporti qënësishëm i rregullimit të marrëdhënieve interpersonale, në raport me vetë vetën, pastaj edhe sociale, me familjen, me grupin, pastaj me lidhjet farefisnore, pastaj edhe me lidhjen kolektive në kolektivitetin në të cilën njeriu i përket një nacionaliteti që flet një gjuhë të caktuar, po flasim globalisht, por pastaj edhe me tër njerëzimin, atëherë pa marrë parasysh dallimet klasore, pa marrë parasysh dallimet konceptuale ose dallimet raciale ose dallimet nacionale, është e njerëzishme që të rregullohen, të harmonizohen raportet qendrore mbi ndihmën reciproke dhe çësien konstruktive në relacion njeri-njeri. Parasysh se njerëzoria është fundament i cili pastaj e avancon edhe familjen, edhe çështën nacionale, edhe çështën klasore, po mbi gjitha edhe atë çështën shpirtërore që lidhet edhe në interferencat e besimit. Dhe kjo është në krizë? Apo varet për shoqërinë? Po, siç e thuat, në krizë është një përkujzim që ndoshta nuk guxoj të them se është në krizë, parasysh se ka plot njerëz human. Dhe natyrisht edhe nësoj të humanizmit të tyre funksionon shësia njerëzore, se këtë flitet për qështje globale, në të rrështë njerëm do të jetë i kujdeshëm. Në vetë faktin parësysh se shumë letë është me dhonë një mendim, nuk dhe të ja është për aspektin është, në nivel global, nëse është në kriza global. Po, mund të thamë një përkujzim kështu që përderisa njerëzimi ka shku shumë lartë ekonomikisht, pastaj në aspektin teknologjik, në aspektin e komunikimit elektronik dhe në format të ndryshme të zhvillimit të avancuar të shkencës, teknikës, teknologjisë dhe në gjitha segmente tjera, fatkeqësisht nuk është zhvilluar pjesa e relacionit dhe pjesa e ndihmës dhe pjesa qasjes konstruktive në raport qoftë interpersonal, personal, qoftë social, qoftë edhe ndër kolektiv, në format dhe mënyrën se si kanë shkuar trendet e zhvillimeve ekonomike, teknike dhe teknologjike. Dhe këtu pajtoj me ato se a ka nevoj të përkujzua se a është në krizë humanizmi, ka nevoj të diskutuat këtë qështje. Dhe a mund të avancuar... Vendoset një ditë botërore për të ngritur vedijen se ka nevoj për më shumë humanizm. Dhe kur i shtuat kësaj se ende egzistuin format e paradgjykimeve, që ushen klasore, i pasin dhe i dvartën dhe i pasrit, që ushen raciale, që ushen nacionale, ma dje edhe shpesher edhe lufta, si rrëdhim i urrejtjeve dhe patologjive të tendencave okupuse, kolonizuse, në njërë non, dhe suprimimi i drejtave ndër individuale dhe kolektive. Dhe nuk mund të themi se gjithë shka është në regullë. Naturisht, kër i shtuat gjithë kjo, del të ajo që njëri fatkesisht po del se sa është human edhe po e dehumanizën vetë vetën e vetë. Shka dhe thëtë dehumanizim? Që këtë dehumanizimi, unë nënkuptoj kur njëri shmonget nga formimi i koncepteve të detyra, obligime dhe përgjësive individuale, si që një njërzore, dhe në vend që të vendus kodin e mirësieljes dhe respektit të reciprocitetit qoftë ndër individual, qoftë grupur, qoftë kolektiv, institucional, tash rrëshqet në veprimet të tila, arbitrare, mbi të cënë e absolutizën interesat individuale apo grupore në damë të tjetërit. Dhe jo rasisht të flitet shumë për individualizme. Dhe realisht tash humanizm do të ishte kur interesim zhvendoset në pozitën e interesit tjetërit. E jo vetëm të absolutizuat mu kjo po më konvenon, mu kjo po më interesën, dhe s'poqaj kokën për shumë për bujarin, për moratin, për atjetrin, dhe kjo tash delë të që e pytja që e parashtohet individualizmi, po përshqet në individualizmi, dhe individualizmi ekstrem, se njeri ka identitetin e ti, edhe është individ në vete, por dhe individualizmi do të zhvilluhet mbi bazën e kolektivitetet, dhe mbi bazën e kolektives, parësvi se jo rasisht një zhvilluar edhe konceptualisht sociologi
Variante individual, variante individual psikologjik, variante kolektiv psikologjik dhe variante social psikologjik. Mm-hmm. Dhe tash, për dirë sa variante, po shkojt pak në aspektin profesional, Gabriel Tardi, variante individual psikologjik e absolutizën rrugën dhe rënsin e individit, ku individit është në qendër dhe mendjes dhe jo kolektiviteti. Kolektiviteti është si tercial ose dytësor, mm-hmm. atëherë del për kufizimi, se ekstremi i individualitetit dhe individualizmit si pastartit, po del që sa është i dobishëm, parësye se njeri bëti i pavarë, ka u gozimin për të thonë një mendim, dhe gjithçka është në regull, këtu? Dhe për të vepruar mbi bazën e unit vetë, egos të vetë, është në regull kjo, por ju edhe në atë nivel, sa që ta absolutizoj ka egoizmi ose egocentrizmi, ku të parësitët në formën indiferentën dhe tjerve, dhe kolektivitetit. Askush nuk ka besuar, dhe rrësa nuk e do për vete, për vlajnë e ti, atë që do për vete. Bravo, kjo është mesaj në njërë. Në trajtim edhe ky hadith profetik? Hadith e profetik, kur thuat, askush nuk ka besuar, nuk e ka plëcuar besimin, nuk e ka plëcuar besimin, se besuar është në sen, po, nuk e ka plëcuar besimin, për dirësa nuk e dëshërën të mirën, e vëllavë të vetë ashtu si që dëshirën për vetën vetë. Kjo është aqë i fuqishëm, sa që ty tjep me kuptu, se ti e shvendos interesin personal, ose e ban një paralele ekuivalente me pozitën edhe vëllavë, naturisht në kuptuat, njeriu si që një njerëzore, mbi bazën e botëkuptimit, mbi bazën e atributeve njerëzore, dhe mbi bazën e përkrahjeve dhe ndihmet reciproke të mirësisë. Aqë bukur e ke thonë, so që... E ka thonë profetë, a.s. Po, ja, aqë bukur e ke rikonfirmuar mesajën profetik, ma dje hadith, është, po e thaë, në të cënë e përmbyllë këjtë esencën, dhe më thonë, kur është thonë para 1400 viteve, është mesajë hynëor, në të cënë është zbritur në profetin Muhammedin, po që më shira bëkimi zotë që më bitë. Dhe, referuar kësaj që thatë deri më tani, si ndikon humanizmi në shoqëri? Kur ka humanizëm? Tash, koncepti human... Dhe tani po kalëm nga, vazhdimisht, nga koncepti sociologik për humanizëm. Se njeri ka dëshirë tjetë human, apo në natyrën e vetë është, se njeri është human. Po, mënyra e konceptimit dhe mënyra e se sa ne e kemi ndërtu sistemin kognitiv, ose sa kemi përfitu njëhori, dhe sa ne ato në kuptimin pragmatik, ose real, praktik, i realizojmë ato dhe qasja dhe forma qasja së tyre, pastaj e paracet një nivel të disa matë lartë, një nivel ndërshta, se edhe këto ka shkallë nivellet të ndryshme shkallë të humanizmet që manifestuar. Vërtet, ne shpesher fascinohemi dhe identifikohemi njerës human të se të ndihmojnë shumë, dhe madje ata zhvendosin interesin personal në interesin e tjerëve, dhe në atë shkallë, sa që... Kalojnë në altruizm. Kalojnë në altruizm dhe vetë fakti, kur ti thu më kënë dihmu, nuk në dihen mirë, të tu në s'kam përra zhe, për pas ato që ka qenë në vajshme dhe dëmëzdeshme. Të ndihet mirë, në fakt. Modestia. Të modestia është interesant, bani për shtypje një mendim që e ledzova dhe ish ndërlidhur fuqishëm dhe thuaj ato, në që ose dikush të pyytë se që është modestia, thuj modestia është tek aj, fjallë është të profetit, Muhammed a.s. i cili të i kaloj 7 polë qiej për të zbritur në tokë, për të shoqëruar me jetimet dhe për të ushqyer me të varfën, me fukaron. Cka dhe thatë kjo? Imaginë, shkolla ka që lartë në superlativ mbi bazën e sistemit të besimit dhe vlera universale, dhe zbritja në tokë, për të shëqyuar me konë më shtresën ma nevojtare, me konë me bërnjakën, me jetimin, duke të reguar se dhe ajo është njëri dhe duhet që njërëzorë. Me fukaran, me të varfënin. Me të varfënin. Atëna, imagina, tash shumë njëz ka, ma shumë një të prirë më nejtë, a ka një kredibilitet, a ka një pozit në shëqëri, a ka pasëni, dhe shpesher anashkaluhen fatkesisht, jo, gjitha po ka raste ku anashkaluhet për shumë pozita e dvarnit, e jetimit dhe atyre të pambrojtërve të cëtë ka nevoj për një
për krajë. Dhe që ka ndodhë me një shoqëri kur humanizmi është i zhvilluar? Është i përhapur? Në një shoqëri kur humanizmi është i zhvilluar dhe i përhapur, njerëz në përgjithësi ndihen të relaksuar, unë mendoj, ndihen të përkrahur, ndihen të integruar, dhe natyrisht shkolla e dehumanizmit zvogluat, integrimit të rritet, dhe natyrisht është në zhvillim edhe mirëqenia individuale, edhe mirëqenia familjare, edhe mirëqenia kolektive, dhe identifikuat me nivel të lartë zhvillimit. Dhe si jemi në si shoqëri? Në kuptimin interdisciplinar, që si kuptimin ekonomik, social, politik, ma dje dhe në atë të botë kuptimit. Si që ndrojnë me? Këto qështje jenë interdisciplinarë. Nuk mund t'i me spjegu veç në kam vështimin sociologik ose psikologik për dhejë sa njeri është edhe qenje shpirtrore. Po, gjithsesi, por është refleksion gjithë shoqëror. është refleksion, po. Dhe unë mendoj që a ko vend për zhvillim të humanizmit, natyrisht ko vend. Jo vetëm që ko vend, po është imperativ, dhe mësë dëshmëri, që shkolla përgjithshmërisë, shkolla e ndihmës, shkolla e reciprocitetit, niveli qasjes së rritjes së konstruktivitetit, qoftë aty verbal, qoftë aty psikologjik, social, ekonomik, të ngritet deri në atë shkollë, saqë individin veçantë, po shoqëria në përgjithësi mos ndihet i stigmatizuar, mos ndihet i friksuar, mos ndihet i anashkaluar, po të ndihet i integruar, i mbështetur, i përkrahur, në shkollë të caktuar të potencialet dhe mundësive, si ka kërshmën, me thonë, bojar ndërtëma një shpi, ose bojar krema një benefit në bitë të cënë, ndështë dhe ti për vetë i se kia to. Po nësajt mundësive dhe potencialet caktuar. Dëtoja, profesor, një mendim tuajin për shoqërin tonë. Një jemi si shoqëri humaniste, mirë po, si e vlerësoni ju si sociolog, apo arrin tani të vinë në shprehje më shumë individualizmi në mesin e shoqërisë sonë, duke e zbehur pastaj humanitetin? Fatkesisht trendet e zhvillime ekonomike, pastaj ororët e punës, kërkesat e mëdha të familjes për shkollim, për dinamika jetës në përgjithësi, pastaj kufizimi kohës lirë për të marrur intenzivisht me hallet dhe problemet dhe dërtet e tjerve, ndoshta trendet e caktuara bashkohore e kanë bërë që individi të rrëshqas fatkesisht në atë pozitë çfarë nuk do të rrëshqas. Për shembull, kam dëshirë me fol me ty, me boni ne, me ty, me komunikot, atë jasë kam ku, ja lëm një ditë tjetër, dhe natërisht kjo në një formë apo tjetër nuk e arsyton vetë faktin e marrës intenzive me çështje vetëm personale, individuale, edhe interesimi dhe komunikimi për njerëzit në kupton humanizëm? Dhe, naturisht veçasja e pozitës se tjetërit, që e thash në fillim, dhe trajtimi se e thohat hadithin e gjendjes dhe problemit tjetërit si shtjellim personal, është pjesë e humanizmit dhe vetë fakti i sjelljes indiferente dhe vetë qasja pastaj kur shpesher në dëgjan, mosu më interesan për pozitën e tjetët, mosu më interesan për pozitën e babit, mosu më interesan për pozitën e mamit, a i ka hollet problemet e veta, unë i kam problemet e mija, që kjo është aje individualizmi, atërë nësës të interesojnë edhe këtu, atërë mos pashë qasëm në disa veprime irracionale. Por a nuk do të duhet që se cilit merët me problemet e veta? Natërisht do të merët me problemet e veta, po mbi bazën e shqyrtimit e mundësive të pashtimit pytjes qëfar mund të bëjnë unë, që tjerë të jenë knaqen me mua, dhe të tjerë të pashtojnë pytjes dhe qëfar mund të bëjnë të tjerë që unë të jenë knaqen me ta. Është një ekvivalens, pjesës njërzore. Se kërkush nuk po kërkon jashtë mundësive dhe potencial, si që thash. Më lejani të potencaj vetëm një nxarje, se ka njëherë na i te kalujmë sjellet e fëmijëve inteligent, me të rriturit dhe dija nuk o kufi. Më boni për shtype shumë dhe du të ndoj edhe me opinionin edhe me ju këte. Një i ri 5-6 vjeqarë ose 7 vjeqarë, moshën e adolescencës,
e ka preferuar për çdo mëngjes me marr gocat, e themi ne gocat në plazhet ditët asajde, dhe a qu herët mëngjes dhe i ka gjo në ujë. I ka gjo. Dhe një moshuar ka kalu asajde dhe ka thonë, birim, mëse hëp kohën këtë, nga se po gjo në gurë në detë, a i ka mëndu si gurë, gura leca në detë. Dhe natyrisht, aje ka shiqu me qëdi të moshuarin dhe ka thonë, gjagji më falë, më po shpetë jetra. Dhe të qysh jetra, dhe të këtë në gocë dhe pa ujë këtë në gërdën. Dhe të më po shpetë jetra. Dhe të fascinuën nga kjo përgjigje dhe tash e pashtën pyetjen tjetër. Dhe të po djeti ko shumë, gocë ko shumë, dhe ti nuk mundesh të shpetë gjitha. Dhe të ne jemi caktuar për diska dhe jo për gjithka. Jo për gjithka. Atëherë që ditë të të ja, unë këtu vite i kalova dhe në pas ka shku jeta këtë. Qëka në kuptojnë që ka humanizmi se metëm dhejshme me metë bërqë, edhe që sa qasjes, se na e këna reduktuve të më relacioni njëri-njëri, relacioni njëri, njërës, shosri, pa relacioni edhe me kryesa tjera. Pa. Në që me marrë një shambull konkretisht, asë ka qenë humane për shambull njëri ju, në rëthon aktit në zetit madhë, për shumë të avendos një ejen me uj në borën e vetë. Ato pin uj shpenst, ato pin uj zvarane, kafsh, të ndryshme, dhe natërishë dhe vetë shurja e jetjes, në rathonat, edhe shumë e letë, një vazë, ose një kove, që ka i thëmë një e vendos ato me uj, një ejen me uj, dhe realisht ato uj e pastrën, për zdo ditë, s'ka mund me ka një minut punë, heç ma shumë, dhe natërisht ato shkojnë benefite dhe njërzore dhe humone. Pasaj, a është relacion i mirë edhe heç janë një pëngjesës për e rrugës? Heç janë një pëngjesë për e rrugës? Po ja, unë jam në kravat, ose unë kam një status, dhe që kjo menemasia profesionale, dhe që kjo qëndrimi identitar njërë arbitrarë që unë vëqjetë si udhëstime dhe nuk shiqoj rrëth ambientit, po frikona që përna qëtë në që thonë që thonë individualizmi ekstrem, i që naturisht mund të kalojnë në një smundje obsesive, ku njeriu izoluhet për tjerve. Qysh mund njerës me shprej respekt për shumë ndaj te ose ndaj meje, për dhejë sa na nuk ndojmë respekt për tjertë. Përndaj respekt, toleranca, mirësia, solidarësia, po dhe nga bimin a jem njerës, kërkim folja, logarithënja, të këmë lëndu bujarë, po, apo më falë bujarë, jesë pa të falë, merë hako bujarë, se së po di shumë e thonë tjetër sen, merë hakë, ose e kunder ta, morat. Pa. Se po të marë shumë. Pjesë, nuk është problem, pjesë e humanizmit është edhe kjo. Po dhe këtim falja, bërë speshime emocional, bërë shimet verbale, apo më bërë në lëshim që na jem njerëz. E pranoj njëri tjetërin. Imagina njerëz vujnë prej kompleksit, për shumë, ja kjo njëherë ka gabu. Qysh ka gabu mërë, po njerë jo senje në natyrën e vetë si gabu. Dhe ma dje, në humanizm është edhe këj koncept që e gjeta në një vend. Që njerë jo duke lexuar, identifikon lëshimet e veta, dhe duke identifikuar lëshimet e veta, i përmisën me praktikën e vetë. Mësën, përmisën, dhe kryon relacione progresive në raport për të ndihmuar dhe për të qenë i ngratë në komunikimet e tjerët. Kër flasim për raporte mes njerëzve dhe po flasim për shoqërinë tonë, nuk mundemi asesi, pa e përmendur këtu atë humanizmin që e bën çdo vit, apo them ndryshe edhe çdo dit diaspora shqiptare. Se vlerësoni ju qasjen e diasporës ndaj vendlindjes? Në që pytje, dhe më thonë, humanizmi në çdo dit, në çdo vit, është temë vetë është kjo, sa bukur, se shpesher njerës thujnë unë njëherë këmë vepru mirë, dhe jetë në qatë koncept, dhe thujnë se... Po karënë si vazhdo shmëria. Eko, vazhdo shmëria, dhe më njërë kontinuele, sot e ki përmbyllë ditën njërë të sukseshme, insistë njësër me qenë suksese, pak maj malë, insistë, dhe vetë insistimi, edhe në që se s'ki mundësi, ty mua tjetën ngritë në qatë nivelin e dëshirushëm. Diaspora, naturisht, ka
rolin dhe rëndësinë vet të pakontestueshme në shoqërinë tonë. Kto, kjo është percepcionimi. Dhe madje edhe në qoftë se ata vetëm vinë vëllezrit tonë, ata janë ata ne më mirë themi ne, se konceptualisht jemi të kujdesshëm. Në vetë faktin, vetëm vinë për pra, të nga vizituar. Pra nuk ka ata dhe ne. Po, ata dhe ne, s'ka po ne, jemi po në kuptimin e relacionit. Po. Në thash, ata për te i kufirit, që naturisht në është dhembje, është qëtësuse e jonja. Dhe ne jemi ata, ata jemi ne. Po, është qështja që është edhe në qëfë se ata nuk ndihmojnë dhe një familje, dhe pse ndihmojnë shumë. Po. Vetë qasja tyre në konsumin brenda familjes që vinë për të vizituar, ata bojnë një shitë blerje, ata bojnë një konsumim, ata dhojnë një shumë parave, për shamëllë, që pra, përfitimi është kolektiv, nga këtë të duhet shikuar. Kolektiv, institucional. Mirë po, do të kemë edhe një degresion duhet të diaspora. Nuk është identike, si kur ajtë që për shamëllë edhe në diaspora jetën minimumin eksistencial dhe na të kërkujmë prej tyne, për asyë se atje ko gret pa integruar, ende që si kanë regullu dokumentacion, ende që jetojnë kufit eksistencial. Dhe nëse diaspora ka dalë jashtë dhe gjithë janë human në aspektin material për balë shoqërisë sonë, si duhet tjetë relacioni ynë për balë tyre në aspektin human? Relacioni ynë do tjetë diasporës, po, a i një kritës sa duhet, a i mirë njohës do tjetë pak ma ingratë, për arsye se ata jetojnë me dy dhembje, me dhembjen e parë jetojnë me formën e imponimit që ju ka imponu për të shkuar jashtë, se mira kështë me qenë ata këtu me qenë pjesë për bërse, po jetë që kanë shkuar, dhe pjesa, shqecimin dhe dhembjen e tyre, do të kuptojmë si dhembje tonë, dhe të mendojmë pozitën e tyre, se si kur të ishëm kanë ne, qështë do të ishëm dinë që ose ata vimë në dhe në asilën indiferent të e tyre. Do të një respekt i dyfishtë, unë mendej, për asyje se me kompenzumë, qatë mungesën e tyre dhe qatë dëshien e pritjes e tyre të cëtë e kanë imaginuar si ku të kthehem dhe të shë bujarë, dhe të shë profë, dhe të shë nëzonsën, dhe të shë studentin, mos andojmë veçëm brenda fshatit ose lagjes. Dhe në moment kërë thotë, unë kam qenë në diaspor, banja një përshëndetje pak më të ngrët, më kam marë mëllë për shumë me të po, ko kosje si me taku, si më dihesh, dhe orë diska që unë shpesh e kam lezuar, se këtë fjallë janë më shumë të lecuara, për shumë, respekti është pa pare, po vlera ti nuk përshkruat me pare, nuk matët me pare. Dhe më në diska që është pa pare, ti po e kërsen vetën, po e privën vetën për që ati benefitit që s'kompenzohet me pare. Mirë, do të flasim edhe për disa aspektet të tjera, dhe që është interesantë, do të përmendim edhe që është jene mangësive që mund sjell humanizmi në shoqëri, por tani shkputemi vetëm për pak çaste të dashur miq dhe rikthehemi për të vazhduar këtë bisedë. Jemi rikthyer dashur miq këtu te emisioni Këndi Diskutimit për të vazhduar tutje me bisedën me profesorin Murat Gashi, sociolog, po flasim për humanizmin, për përparësitë dhe mangësitë e tij. Profesor, para se të përmendim mangësitë që mund të ketë nga humanizmi, që është çuditse të themi kështu, por do ta kuptojmë nga ju në vazhdim. Ajo që nënkupton humanizmin është edhe puna vullnetare. Sa ka rëndësi që njeriu të merret me këtë pikë, gjatë sidomos gjatë kohës së tij të lirë me punë vullnetare? Ka, nuk diskutohet çështja e rëndësisë, por arsyesa se në vetë faktin se njeriu përpas detyrave dhe obligimeve që ka për veten, për familjen, për profesionin, duhet ndaj kohë. Kjo është mendim i imi, duhet ndaj kohë. Paka shumë në punën vullnetare, që është e thatë jo, punën vullnetarizmin, në funksion për t'ja vlerësuar dhe për të ndihmuar, për të relaksuar,
pozitën dhe gjendin e tjerve. Qënë kuptimin verbal, nëse ka nevoj, lip të kush një kshil, aso din dhe aso mundesh. Qënë kuptimin emocional, më dje... Pra, ndikon edhe në aspektin psikologjik? Ndikon aspektin humanizmi? Psikologjik. Ndikon aspektin psikologjik në vetë faktin për arsye se nga njëherë psikologjikja është më e fuqishme, mendorja dhe emocionalja, se saja materialja. Një fjallë e mirë, një përshëndetje, një ngushlim, një respekt, kur, për shembull, kur personi i cili është i përlutur dhe ja kthen buzëqeshjen, ose personi i cili është i friksuar dhe ja shton sigurinë, ose personi i cili është nevojtar dhe ja ofron lëmoshën, ose personi i cili është i nënçmuar dhe ja kthen prezencën dhe shoqërizimin dhe ku kanarin, nuk je i vetëm ti, por ke dikush prapa teje që të qëndron ofër, personi i cili pastaj është i nënçmuar dhe ti e respekton dhe ngrit, personi i cili ndihet i fyer dhe ti ja hjek brengën e asoj se s'ka asnjë person në botë që nuk ka edhe pjesën tjetër të ngacmimeve, qëshën verbale, qëshën emocionale, apo para gjykimeve, realisht është ndihmë. Pra, ka shumë fuqishme, forma të manifestimit. Nuk është thjesht solidarësia dhe humanizmi, që e lidhë me solidarësin, pra, jo vetëm, vetëm aspekt material. Në kuptimin material, po ka rëndësi të madhe edhe në domja kohës, mbi njerëz të cëtë natyrisht kanë nevoja të ndryshme, motive të ndryshme, kërkesa të ndryshme, që të inspirohen, që të motivohen dhe që të kurajohen për jetë. Dhe, po thoi se në fillim fare të emisionit të përmendët stigmën, sa ka rëndësi që të luftohet kjo në shoqëri, sa ka rëndësi të ndodhë bashkëjetesa mes komuniteteve në një shoqëri ku nuk është vetëm një nacionalitet? Për stigmën është tim e veçantë. E që në shëqim të flitet për grupe të stigmatizuara. Po, të stigmatizuara. Të lënë anësh, pra. Po, ato vetëvetivisht ndijen të marginalizuara ose të izoluara. Shpesher, jo rallëher, ato mund kalujnë në stresë intenzive dhe të situatat post-traumatike, që ato flitet pasaj edhe për depersonalizimin ose dehumanizimin e një individit apo grupit apo kolektivitet. Dhe tash sa ka rëndësi kjo, ka rëndësi shumë të madhe për arsye se qasja konstruktive në raport të individit dhe kolektivitetit, pa marrë parasysh përkatësin dhe pa marrë parasysh edhe pozitën dhe statusin e ati grupit shoqëror, se është i bazës materiale, a është i integruar në jetën institucionale, apo është i dezintegruar, apo është me të lashe dhe probleme shëndetësore. A është një qasje humane në të cenë do të reflektojnë të edhe në regullimin e imazhit të kolektivitetit tonë. Për arsye se shpesher njerëz kanë sakrifikuar për njerëzimin për gjësi dhe ju ka këthy si benefit në veçanti për kualitetet e kolektivitet në veçanti, për arsye se është pyet, kush është ky person, për shembull është një shqiptar që ka ndihmuar në Amerikë, në Gjermani, në Holand, dhe ka bënë vepra të mëdha. Dhe vepra mëdha tash që jep një imazh të mirë për shoqërinë e vet. Reflekton në imazhin e kolektivitetit dhe krijimit të strukturës identitare mbi bazën që kanë ka shoqëri humane. Po është edhe kundërta, për shembull nëse një veprim është dehumanizuar dhe bjen ndesh me kodin e mirësjeles dhe me kodin e humanizmet, natyrisht për pas e ka refleksione negative në kuptimin personal dhe në kuptimin familjar, ka refleksione negative dhe në kuptimin identitar kolektiv të kolektivitet në të sen vepru ataj veprim. Përndaj, në guzojmë humanizmet të marëm thjesht të mbyllur brenda një kolektivitetit, ose brenda një grupit, apo brenda një institucionit, po këto do të tashohem në kuptimin planetar, në kuptimin global, jo vetëm në kuptimin parcial, për shkak ose në rrethona fragmentore në ambientet rurale, urbane, po ashtu është i të kalon pozitën regionaliste, të kalon pozitën klasore, të kalon pozitën ekonomike, dhe është çështje e cila natyrisht rritet lidhet me vlerat universale. Dhe procesi i globalizmit. Dhe për këtë themi, të flitet për vishnjë bojar. Të flitet ta plasoj sot, flitet për humanizmin, duhet shqyquar në kuptimin interdisciplinar.
Për arsye se çdo veprim human është i lidhur edhe me me disiplina shkencore, aksiologjike, ontologjike, gnesologjike, një ose se thash sistemi kognitiv, madje mbi të gjitha ato religjioze. Mm-hmm. Për arsye se nuk mund të një vepër e cila është humane, është edhe etike, një vepër e cila është etike, është edhe aksiologjike vlerësuar, një vepër e cila është aksiologjike, është sociale, është psikologjike, mbi të gjitha është fetare, për arsye se po gërshetohen kode, rregullat dhe imazhe të cilat natyrisht janë thonë një kontinuale, janë thonë mesazhe se si duhet rregullohet pozita e individit veçanti, familjes dhe shoqërisë në përgjithësi në planet. Po, procesi i globalizmit apo ndikon në përmirësimin e humanizmit apo jo? Procesi globalizimit si tërësi e doktrinave globale, mm-hmm, natyrisht shpeshherë edhe duhet trajtuar me kujdes, për arsye se nga njëherë edhe interferencat e forcave të monopoleve ekonomike, teknike, teknologjike, anashkalojnë shpeshherë edhe sisteme vlerash. Dhe çdo anashkalim i sistemit të vlerave mbi bazën, mm-hmm, mbi bazën e diskoje që ka marrë një invazion të sfera të interesave të monopoleve dhe që farë nuk bëtë demonopolizimi tyre në funksion të shpëndarës proporcionale dhe të varfërve dhe të trajtimit të mirëfillt të njerëzimit, mund të ketë edhe reperkusione negative, ndaj nuk mund të thonë që brenda globalizimit nuk po ndodhë dhe procesi dehumanizimit. Do të kemë kujdes në këtë percepcion. Prandaj, sistemi vlerave është vlerë në çdo kohë, çdo rrethon dhe në çdo shoqëri. Ndërsa antivlera mbetet antivlerë, po marr parasysh çështjes momentale dhe interferencat monopole dhe interesat të caktuara, qofshin grupore, qofshin edhe ndërshtetërore. Dhe tani do dalim tek një pikë tjetër e konstelacione shoqet interpretim. E temës së humanizmit. Po, no. A ka mangësi humanizmi krahas përparësive që ka? A mund të ndikoj negativisht humanizmi tek njerëzit? A mund t'i bëj ata të jenë pasiv, të presin vetëm nga të tjerë tek kështu me radhë? Në vetë qasja humane, në që se njeri e ndihmën një person, dhe më tha, a i hezë më përgjësin, e hezë përgjësin e sjeles e ati se si pasilës, po të jemi qartë, për shumë ti, ti e ndihmën një person. Pa. Dhe në që se e ke ndihmën qatë person, kam larguar përgjithsinë time. Nuk je kompetent, mm-hmm, mbi çësin e tij se si sillet në raport me vetvin. Se unë po kuptoj vet pyetjen, po mm-hmm, po e marr me mend që mos e pasivizon dhe mos po bën varur ndihmë. Dhe për këtë është mirë që kjo percepcioni jam i personal. Është mirë që nëse e shën një person që vërtet është indiferent ndaj punës, ka mundësi shëndetësore, ka mundësi integruese, do të më integrojë. Duhet hequr dorë nga ndihma ndaj ai apo nga forma e ndihmës? Nuk duhet hequr dorë nga ndihma për arsye se ka familje, ka fëmijë dhe ka, mm-hmm, pjesë të rrethit familjor të cilët janë të mbarur ekzistencialisht, mm-hmm, mirëqenien e tyre për arsye se asnjë njeri nuk vdes nga uria, por vdes nga qasja dhe forma dhe mënyra organizative dhe se si Jetës, komunikon në jetën në funksion të konsumit të përgjithshëm të mirave materiale mbi bazën e potencialit ekonomik dhe pronësor që ka aja familje. Prandaj, unë mendoj këtu ki drejtë dhe do të me pas kujdes. Do të me pas kujdes me ofru një ndim humane, me tha, nëse ka mësi me rritën e caktuar, ta këmë gjithë për shumë një vend ku mund punojsh, mm-hmm, dhe sa do që tarnat mund t'jenë modeste, realisht i kryon visa mundësi integruse, ku njeriu ma shumë do t'ishtë e i knosur që nesën mas nisit bëhat edhe pjesë për bërë se aj, subjekt për të ndihmuar ndikon, se sa të prez vetëm nga ndihma atjerve. Mm-hmm. Po, në sferat të tjera... Dhe shpesherë në këmë dëzhu njerës, unë kam dëshirë të ndihmoj tjertë, nga se isha në një moment kur tjertë më ka ndihmuar mu, s'po të jemi qartë. Mm-hmm. Ka sfidat e në fusha tjera, në arsim të azëm, në zënësi pret nga profesori që tjetë human, në vlerësim, që ta toleroj në atë që nuk kam suar, në familje prindi vazhdimisht ndihmon fëmin dhe bënd që tjetë më pasiv e kështu me radhë.
A është qasje ju e duhur humane në këtë rast? Tash, po gërshetuan sferat e ndryshme, segmente të ndryshme. A e në mangësi të humanizmit? Ne po pajtojmë. Këto? Po pajtojmë, ne, për arsye se, edhe njerë tash, humanizmi si koncept duhet të ndatë për dehumanizmit, po të jemi qartë. Dhe humania një gjithë kohë është humane. Vlera një gjithë kohë është aksiologike. Vlera, por mund tjeti keq kuptuar, apo jo? Po, tash, mënyra qasjes, se një veprimit human dhe rjedhimi që ati veprimit human mbi bazën e një ndihme që jo ofron ose përkraje. A mund të shëndrot në dehumanizm? Po, në që se shëndrot në pasivitet dhe në që se shëndrot në pritjen nga të tjerët, atërë naturisht mund të ketë pasoja jo për individin që e ka ndihmuar, kjo është percepcionimi, po për atët të cënë naturisht është në pritje dhe ka mësuar vetë vetën të jetoj si përsen pasiv, jo aktiv. Dhe kjo mund të ketë pasoja e dekurajimit, demotivimit dhe të mësuarit të jetoj nga ndihma tjerëve. A ka ndikuar humanizmi që vend dyjnë të mos jetë e zhvilluar mjaftushëm në sferat të ndryshme? Unë mendoj si nuk ka ndikuar ajo, po ka ndikuar ndoshta mënyra organizimit dhe format e shpërndarjes dhe të proporcionalitetit të dedikimit të ndihmave humane në vendet dhe qasjet konkrete që kanë pas nevoj. A ka pas rastet që e nana a shkalu, rastet të tila ka pas, fatkesisht. Dhe a jenë stimulu njerës që ndërsta se kanë merituar fatkesisht po. Dhe kjo pastaj para që të dezintegrim dhe shpesher edhe rritje të revolt dhe paknasive. Dhe pra këte themi se sjelja ju humane nëzit populizmin, nëzit paknasit sociale, shtuat shkolla e dezintegrimit. Ngritët nivelli i revoltave, qushën individuale, qushën kolektive, qushën edhe për masave globale. Dhe, kur jemi në këtë periud të pandemis? Natyrisht që gjithë tendencë e til e dezintegrimeve që u bënda një kolektivitet, apo kolektiviteteve, edhe në pikpytja rendin shoqëror, njeri dhe shoqëria janë kryuar dhe janë zhvilluar mbi bazën e respektimit të proporcionalitetit, rendit, integrimit dhe qëtësi sociale. Dhe ato kuskot qëtësi sociale, naturisht degraduhet jeta institucionale. Ku degraduhet jeta institucionale, humb hierarkia e urdhër dhënësit dhe urdhër pranusit dhe logaridhenjes. Dhe shtuat shkolla e kritikave vulgare, e sjelljeve të papërgjeshme dhe jo inkompetente ose jo kompetente. Dhe gjithë tendincë e rritjes e kaosit dhe dezintegrimeve, naturisht ka pasoja edhe në përmosën institucionale, më djelën përmosën kolektive e globale. Përndaj, shosia njërzove përgjësisht, por edhe një si kolektivitet në veçanti, do të kemë kujdes në qasjen e humanizmit, se apo e adresujmë për shumë ndihmat sociale, në familjet të cëtë kanë nevojë, pa marë parësysht se a jenë modeste dhe të vogla, apo jo, ti qojmë në vendin meritor, dhe ti heqëm ato familjet të cëtë naturisht nuk kanë nevojë, dhe morën dokumentacione për mes lidhe të ndryshme, për me shfrizua si tila, dhe rizikojnë ndoshta rritjen e mirëqenjes të aty në familje, për shumë që ose prindin se ka, ose non aksidentalisht i mungon, ose është e gjymt, dhe fëmijët janë se kanë arrit një mundë e mushës. Pra, përkesohet mirëqenja e një kujtjetër. Përkesohet dhe përkesimi asoj shtrejse që do të shosëria ta ketë në qendrë dhe menjës mbi bazën e sjeles humane, naturisht që mund të tërheqë edhe hidërimin e krijuesit gjithsesi universit. Edhe një pyetje për fund fare, derisa po jetojmë në një kohë pandemie, si e vlerësoni humanizmin në mbar botën
gjatë kësaj periudhe? Natyrisht kjo është një përvojë për gjeneratat tona, se pandemi ka pas edhe herët. SARS, kolera, ku ta dim, nëse si jem në sferën e mjekësisë, në sferë i autorizuar për të folë, po për këtë gjeneratën që po jetojmë tash, është një përvojë e re, mbi të cilën natyrisht shoqëria është duke u ndeshur shpeshherë edhe me ato të papriturat, të cilat natyrisht shumë njerëz kanë humbë vendet e punës, shumë njerëz kanë përjetuar edhe traumë dhe stresat e caktuara të minimumit ekzistencial dhe dezintegrimeve, të cilat jo rallëherë parazitën edhe me shqetësime psikoemocionale. Dhe natyrisht është një sfidë e veçantë. Ka munguar humanizmi në botë gjatë kësaj periudhe apo jo? Ku duhet të shtuat? Unë mendoj ka mungu. Mendoj ka mungu, ka qenë prezent, po jo në atë nivel në shkollën e mundësive të kapitalit dhe mundësive botërore për të ndohë mjetë qëtë në vendet e zhvilluar, qëtë vendet në zhvillim. Në participimi mbi bazën e ndarjes globale, nga fundet ndërkëmtare, po nga fundet vendore, duke lënë unë është disa prioritete në zhvillimet qëtë infrastrukturale, qëtë edhe dhe koncentrimi në mirëqenjen eksistenciale dhe humane, unë mendoj që ka munguar. Ka munguar. Profesor, faleminderit shumë që ishit në këtë bisedë. Faleminderit që ishit, ishte kënaqësi, ju falenderoj edhe ju për ftesën dhe gjithatë mirat. Faleminderit shumë. Të dashur miq, kjo ishte biseda e sot me këtu te këndi i diskutimit. Faleminderit shumë që na ndoqët. Mirëmbëjtje.